Zonja dhe zotrim për shëndetje, kemi dalë jashtë studio së Sport Magazine. Në flasim për ekipin komtar, për performansen zhgënjuese në Londër për balë anglisë që fitoj me shifat e thella 5-0. Për të folju për këtë takim, por edhe për grupin i kualifikues, këndo dhe Shqipëria se bashku me Anglim, Polonin, Ungarim, por edhe San Marino dhe Andorë. Në zhvillem intervist me Edmond Rucho, tra njerë futboli. Një mbje rëndë për mënyrën se si skuadra u fut në fush në blerë, se si e interpretoj takimin, u dukë si ishin të druajtur të friksuar qëfar ndodhi? kishim një pritëshmëri, sepse e dinim se kush është Anglia. Unë kam thënë edhe në studi ke ju, që ne do në ndeshe tonë nuk janë me Anglinë, as me Polonin, po janë me Andorën, Nungarin edhe San Marinon. Pra, kjo e qenë verdikti im që në filim. Dhe duke marrë së punë të nga mbrëm, më tepër kemi fituar në tribuna, sëse kemi fituar në ndeshe e poshtë. Goli parë erdi nga një gabimi gjasullës në mesfush, ishte një falë që mund të ishte eviduar unë e pashë që në minutët e para, ose dhe dhën, duke marë së punëton nga nga, nga hapja e ndeshjes, që u bëngë të ceremonit e vogda për ndert të, të rënve që kishin këto në, në Angli, që lëtarët tanë nuk ishin vetë vetja, ishin në në presion, edhe kur fillojnë ndeshja, normalisht duhet ishte mbajt 30 sekonda eshtje dhe cikaleshe e filloj direkt, në qofse e keni parasysh, dhe më dhën, atë Së mund të të shgafa saj, po vedhëm thjesht do në gjëndja emocionalje e skuadrës, të rësnia psikologike, nga rkesa e madhe psikologike, bërit vetën, edhe të reguan dhe mbrëm fush. Gjatë javës ka pasur entuziasm të madhë të kekipu mëtarë, por në fakt në fush pam që kishe shumë presion, nga lindi gjithë kuj presioni madhë. Po sepse pregatitje psikologike e skuadrës fillon që nga treneri, që në javën pregatitse, të të ndeshjes që kanë vendosur taktike në fush që bën trajneri reja. Un pash me atë syrin tim ndoshta jo për t'ju vënë në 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 presion trajnerit, por me atë çfarë pashun mbrëm ishin lojtarë të ngarkuar psikologjikisht duke marrë dhe spunton nga nga, nga në, intervistat që u dhanë edhe mbas ndeshjes duke thonë edhe Elsa i dyrë saj që thote ishim të, të ngarkuar, kishim frikë. Unë nuk e ku kuptim se duhet me ju me frikë. Normalisht, ke për para Anglin, ke për para San Marino, ke për para Andorën, ke për para Polonin apo Ungarin, ti ndeshe duhet i marasht një nga një, kundështar duhet, duhet i tretosht si kundështar, jo të frikshëm, nga ana e, futbolistike flasë, gjithmon nga ana sportive, ato nuk janë gogoli, janë në kampionët e Europës, absolutisht nuk ja heqim dot meritat, por do të thonë duhet i japim ai sa meritojnë. Deklarata që ka befasuar më tepër ka qenë ajo kapiteni ty sa i cili ndër të tjera tha se kishin frikë kur futën në Si mund të thotë një lojtar i këtyr niveleve? I pranohet një kapiteni? Për ekipin kontar ka dhënë maksimalisht 40% të forcave të veta apo të vlerave të veta. Ysa nuk ka shfaq vlerat e veta që ka të reguar ke Napoli, apo ke Lazio, apo në Serina, apo ke Empoli, ku, ku ka filluar në fillimet e veta ishte një zgjedhje ka buar taktika për ta përgatitur këtë ndeshje, për ta luajtur këtë ndeshje. Nfakt, në fakt e reja pranojnë konferencën pas ndeshjes që Gabova duke ju kërkuar lojtarëve që të ushtronin presion lart. Ju si trajner si e analizoni? Normalisht nuk mund të them zgjedhje e gabuar sepse ai i njeh lojtarët me detaje që i ka, ka dhe skautorët e vet domthonë që janë në mbarë Europën, a e di gjëndjen fizike, atitiku fizike të gjdo futbolisti, ku do qoftej në Europë dhe e ndërton formacionin në bazë të gjendjes fizike që ka çdo futbollist. Them, them, jo për jo për të dalë në mbrojtje trajnerit, por në situata të tilla lojtarët duhet të jenë më të përgjegjshëm. përsa sa i përket 90 minutës që ato të zhvillojnë, sepse nuk janë 90 minuta të barabarta si kundër Andorës apo kundër Polonis, apo kundër apo Hungarisë apo Anglis. Them që futboliste duhet të jenë më të përgjeshëm sepse luajnë në ekipe elitare në Europë pra duhet të andjenë edhe atë peshen e fanedës kërë vinë në ekipi komtarë themë se duhet të jabe një zidje tjetër nuk i dalë të themë edhe jere në mbërdi të tranjerit sepse kam edhe ato objekcionit e mija për, për vendosin e lëtarve në fush por por, duhet të theksoj që në ndeshje të forta gjithmon duhet jemi jo superior jo me përsing lartë jo me supermaci duhet jemi gjithmonë të mbrojtur mirë mbrapa dhe duke kundësulmuar para. Pra, nuk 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 sfaqet natyrshëm cikalleshi në sulm, nuk shfaqet natyrshëm uzuni në sulm, duke i thënë që ti do bësh persingun lart. Unë dua të them këtë. Duhet të mbrojemi mirë, të kundësulmemi mirë. Kjo është domethënë ajo ky është ai mendimi im që un kam për ndeshjet e forta. Megjithëse të mbrojtja la shumë për dëshiruar një mbrojtje e shpërqendruar pse ndodhi kjo ishin të hapur, ndoshta duhet të luanin më te për të trequr mrapa? E, mund të aqua edhe fatkesi, sepse edhe dëmtimi i kumbullës në filim, edhe dëmtimi i kedibarës në minutë dhe para të ndeshës, neve na penalizuan. Normalisht, edhe mungesa e gjimshitit, është një mungese madhe, kështu që nuk mund të them që lëtarët tonë nga buan në mbrojtje. Unë jam i mendimit që Traneri Reja e ka zidho mirë situatën në ndeshjet e kaluara, përsa i përket dëmën kërë e ka pas formacionin të mamë të gjithë 100%, ndërsa kur ka pas mungesa në formacion, kur është detyruar duke bërë zëvëndësime detyrueshme në ndeshje, edhe a i pengohet dhe ke pikpame taktike të vetat, nuk ka që të zëvëndësoj, a i mund mbrëm, mbrëm, ishte për të zëvëndësuar gjithë skuadra, pa i se kishte mundësim për të zëvëndësuar. Vëtëm 5 nëndërime kishte, dy nga këto i kishte të detyruara, dë, kështu që nuk mund të ngarkoj do të me fajtë rëni një reja. Duhë ndalim edhe pak të mentaliteti sulmue, sigurisht duhet luen futbol të tilë me skuadrat nivelli tonë, Ungaria, ndoshtë edhe Polonia, por jo me Anglin. Besojnë që duhet ta... kishte një zjedhje të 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 angarkojnë lojën në mënyrë të atilë që ti nuk e zhjithet dhe duara. Ti ndryshe vepronë në sërvitje, ndryshe i vepronë në skema taktike gjatë javës në sërvitë shmëri, por kur vjen fundi në në, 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 në dhjithë minutë që në lojës, ty dalin papritura, aty edhe nuk e qa vepronë. Unë du të them që me mungesat e shumëta që kemi ne në në ekibin përfajsuës, them që mbrëm kemi dal, kemi, kemi shpëtuar nga e keqa. Sepse mund pësonim dhe më shumë, Normalisht do thoni juve për shumë rrasi u uzunit në pjesën e parë nuk më duket zjedhje, nuk më duket shpëtim, sepse Anglia prap do të kreon të presion lartë. Anglia kishe presingun lartë, ne nuk duhet të austronim lartë presingun. Duhet ishim gjithmonë të mbërthyre mirë mbrapa në mbrojtje, edhe me kundër sulme duhet ishim shumë, shumë të, të dejnë, dhe më thonë, vetëm për vëprimet që bëjmë neve, vëprimet taktike, vëprimet teknike, ose lojtarët që ndërvëpër në fushë, për mendimin tim, mbrëm nuk ishte zjedhe e dur, sepse në e diktoj edhe vetë fati i lojës, edhe me dëmtimet që patëm. Vite më parë në kemi luet edhe dhe më këndër shtartë nivellit lartë, me Anglinë, me Gjermaninë, kemi realizuar, kemi fituar, kemi barazuar, madhje kemi luetur edhe me Anglinë dhe kemi shnuar dy gola me Raklin, një u anullua. Më në Wembley nuk bëm as gjithë tjilë. Në Anglija nuk është ajo e viteve 2000, nuk është ajo e viteve 90, ka evoluar shumë futboli anglesë, britanikë, mund të them sepse ka shumë prurje, ka futbolist nga Afrika, nga Spanja, nga Italia, nga, nga Franca. Futboli britanik ka një hop cilësor që ne nuk mund të krasohemi do të me to. Unë jo pashka se thashe dhe më, më mërë para që ndeshe tona nuk ishin me Anglin, asë me Polonin. Ne kemi ndeshe tona që duhet i marri me radhë një nga një. një. Në, në të gjitha tipet të skuadrave tona në grupë dhe më thonë që kishim në Andorën, edhe San Marinon, që kemi dhe Ungarin, për mua është një arritje e madhe, edhe vëndi i tretë, është një sukses, pa mësi se fati, fati në e donte që mund të shkoni dhe më largë. Por, kjo nuk e deshtë. Ta duke pare dhe detajet, edhe në deshet e, e, e më përpashme të grupit, neve morëm një opë cilësorë, përsa i përket pikve, por, duhet të thënë, duhet, duhet jemi me këmë tokë, që kemi marrë 12 pikë, pa i kemi marrë 12 pikë me Samarino dhe me Andorën. A i gjashpikshi që kishë më ungarin, a i ishte obligimi jonë kryesor. Pra, ekipi që duen lënë pas, duesht lënë pas, ishte ungaria. Se me Polonin do të, edhe me Anglin, ne nuk matemi. Ishte euforia e pikve në grup, që neve në bëri që të ndërronim për më lartë. Por me gjitha të, kur nuk është vonë, neve ekipin e kemi shumë të ri, performansa që kanë të reguar në fushë lëtarët në veçanti flasë, jo 100% të lëtarëve, të regojnë që këj grup ka është presa, ka të ardhme. Nuk është është që ju të mbroni rë njërë reja, por a i tha vetë që unë nga bova me mënyrë zë si e vendosa skuadrë në fushë. Trajneri e di, dhe më thonë se kush futbolisë është në 100% në vetë, kush ka 20%, kush ka 60%, duke marë së punë edhe nga mbrëm, edhe me brojen, por jo vetë me brojen, por edhe me balion, që unë e këkuptoj dhe më thonë mungesën e baliot në komptare, ndoshtë ajo në, në, në formacionë, por të pakton në 18 që a i duhet jetë, sepse para një jave a i 90 minuta kundër realit në La Liga, edhe unë se kuptoj do të psa i lojtar ka probleme fizike. Këto nuk e kuptova do të. Plus edhe me brojen, a i, uh, ka pasur një dëmtim, është e vërtet, por që a e ka rekuperuar edhe të rëniri, pas ka bërë marveshje me lojtarin, që a i duhet jetë në tribun të javë, sepse do të arruajnë për ndeshen e fundit që kemi në grupë. Unë se ku për të këtë. Me atë duhet meret përgatit si fizik, përgatit si atetik, mjekuj i skuadrës, fizioterapisti, ato duhet të japin verdiktin. Trajneri ka vetëm mardhënjet tekniko-taktike në fushë, me skuadrën. Gjëndin fiziko-atletike e din kompetentët që janë për atë punë, që janë staf. Dhe reja me sa dion e ka stafin godjatë të, të, të mirë, të mirë organizuarë unë këtë së kuptoj. Me gjitha të prap, nga që jam në rolin e trenerit vetë, dua, dua, me dashë e vë pa dashë e ti dalin më brojtje. Zotë Ruqo, pëse nuk e bëjmë do të havin cilësor gjithmonë kur në kërkojët? Ashtu në dodi me Polonin, por edhe me Anglinë, Nuk po them që ne mund befastonim, mund fitonim, por të paktën kishim bërë një gajtje më port, kishim shnuar i gol. Unë, unë mora së punë do nga intervjisa e reja së ku do ndryshe foli para, ndeshes, dhe ndryshe mbrapa, duke thonë që ato ishin lartë fizikisht, ishin lartë nga ana përgëtisë atletiko-fizike, ishin lartë nga ana e përgatizës psikologike, pra, kur ti ke për një ekip me kash të lartë, dhe më dhënë të ushtronë të trysni, që, që ti e di që sa mund të marrështë maksimumin e, e, e futbolisëve tujë, nuk duhet të japështë do të do deklarata që i ka dhënë për rëndeshës, sepse kërënë në kundështim me deklarata që i ka dhënë pas rëndeshës. Gjithë futbolisët të zunit, si lojtarë tjerë, tra njëri reja, ndër të tjera thanë që ne mund të realizojmë mrekullin. Mos ishte të pruar? Nuk, nuk është vetëm e, që është e entuziasmi. Unë mendoj që mentalitetin e kemi shumë lartë, por ama nuk e dim që farë kërkojmë. Ne duhet kërkojmë, ajë sa kemi, dhe më thënë, atë, kur i thonë një gjuën popullore të katin tonë, skuadra është e përgatitur nga ana psikologjike, edhe futbolistët që luajnë në Europë, luajnë në për ekipe godjatë mira, të themi, por a që kanë në, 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 në mardhënit në grupë si duket ne që dojmë. Mendojmë që ne jemi Shqipëria, apo ne jemi filane, apo ne jemi filane, jemi, dhe dhënë, ne jemi prapë të ekipet mesatare, nuk po themi ekipet e vogle, sepse ne jemi vazo më lartë, tani, a guto, po prapë, ja u thashtë edhe i erë, nuk duhet të kërkojmë të ndeshemi me ekipet e mdhaja. Ne duhet i marim ndeshe tona një nga një, po me ekipet e rangu tonë. Jo me Fransën, jo me Italinë, jo me Anglinë. A duhe që ndoshta tra një reja të kishtë imituar pak dhe bjazin dhe të parkonte të për para portës ata autobuzin e famshëm? Po si duket ka i ka jo ko e futbolit të një ajo loj taktike e katenaco, si i thot italiani, nuk eksiston më. Asë në Europë, asë në botë, edhe ekipet e, e, e humbur afarë dhe onë që mund tjenë ekipet botës tretë, nuk e aplikojnë më këtë futbol, sepse aplikacionet e ndryshme që pëndihjen të shimë në përsanësa servitore, gjithmonë është futboli avangard, gjithmonë futboli për para, gjithmonë presion e lartë, gjithmonë futboli me topin poshtë, gjithmonë dhe më dhënë posedimi i topit sa më shumë nga ana, nga, nga, nga ana e skuadrës tënde. Ka i ka i dojë futboli që të parkosha të buzin, edhe të kundë sërmosh njërë në djetë minuta, dhe të shënë është ndoshta mund të mos shënë është, dhe më thonë edhe ti merë një pikë, merë një barazim, nuk ka vlera futboli total sot ka evoluar është avantgard. Analizujmë pak grupin, dodhim në vëndin e tret, jemi sërish në kuotën e 15 pikve, Polonia është këputur, për nga nga tjetër është afruar Ungaria. Beson që, sigurisht, këndështarë e radhës të shandora, por mund të mbajmë të vënd që besojnë do të ishte sukses. Unë jam i bindur që dhe mbajmë vëndin e tret, por vetëm po ju thejmë edhe i ditë qka që këtë të shë e shofit dhe i qik të frikshme, sepse kam halin e në me obligacionet tona, me ato objektiva që kemi pas në fillim, para se të fillim në e grupit, ne jemi brëndë objektiva, bile se kemi realizuar ato, i kemi tekaluar. Por prap, andorën e shoftë të frikshme, sepse ne kemi të reguar vetën edhe me skuadrët të dopta, kur ne kemi neglizhuar, kemi që duar. Edhe kam shumë të frikshme, me thonë drejten. Ndo është ta qofshe i gabuar, sepse dua rezultatin më të mirë për ekipin të në absolutisht, por të ndeshe e kam e frikë nuk e di pëse. Shqipria ka disa mungesa dhe rëndësishme për ndeshin me Andorën. Sa do ndikojnë këto në performansën dhe në zjedit e trajnjerit të reja? Mungesat nuk kanë vlerë me këtë loj kundështari që kemi tani. Me këtë loj kundështari ka vlerë vetëm bilversimi dhe nëmvlerësimi. Kjo është do më pika kyqe. Duhet i japim Andorës, ajsa i tako Andorës. Jo ta nëmvlerësojmë, as ta nëmvlerësojmë. Për te jumbjes, analizojmë pak grupin kualifikues, fushatën që ka bërë Shqipëria në tërësi, rësi me gjitha performancat, duke i njësur me Polonin, Ungarin, dëndeshit me Anglin, por edhe fitoret me San Marino dhe Andorën. I e knashur me atë që ka dhe ekipi? Të them të drejton, jam i knashur me ekipet që i kemi nivelin ton edhe post vetës. Përse e përket të skuadrave që i kemi mbi nivelin ton, kemi qeduar. Pra kemi pësuar 4 gole në Poloni, kemi pësuar një umje shkën një se këtu në, në Shqipëri, kemi pësuar 5 gole me Anglin, jemi mundur këtu me Anglin, pra, në më dhënë, neve jemi aji ekipi që duhet të, të supportojmë logjikën tonë që të ngrejemi një hapë më lartë, një vasë më lartë, të të regëmë vëtën tonë ku shemi, jo të merim me ekipet të mdhaja, po të marim një shetë një nga një, ashtu si që duhet për të marë, si që do edhe pregatitje psikologjike e një sportisti, apo e një futbolisti, pra me ekipet tona duhet luajmë si të barabartë, me ekipet e mdhaja duhet luajmë si inferior, po me kujdes, gjithmonë duke më mbyllën mbrapa, duke para ato bështliqet, duke zëmë bështliqet, duke part defektet tona, duke kundur sulmuar, kur kur nuk duat marrë shkas nga jo deklarat që ka dhënë trenirë i reja që neve do bëjmë presin lartë. Nuk e di, do ti bësh Anglis, një presing lërk që se kam bërë as ekipë, as Franca, as Italia, as Spanja. Unë se kuptoj këtë gjë, unë jam treneru bërë ka qvite, unë shikoj edhe situatet e mija, edhe kur jam edhe këtu me, me, me fjit e veqin. Unë i apë atë që i takon kundështarit. Pra, në qofë se kundështarit ne kam superior, unë më dohem mbidhen pak mbrapa edhe kundësën me i para. Kur mos të më marja e euforia e momentit. Ndër Ndërtjera reja ka thënë që ky short, ky grup, këto kualifikuese do të nga shërbejnë edhe për kampionatin e Europian i cili është objektivi i mi ardhë të Shqipëria dhe për atë kam punuar. Beson që ky grup është rritur dhe ka vërtet mundësi reale për Europianin? Kemi një grup shumë të mirë, djemsh, janë djemë të ri që aderënë në për klube presigjoze në Europë, shpresojmë shumë të kë grup, jam dakord në të reja që thot për Europianin e arqëm, pra duhet i kishtë bërë logaritme këmë tokë, se nuk ishte puna vetëm për Katar 2022. Absolutisht, dhe më dhonë, nuk e kishim logarit fare këtu. Neve këtu ku jemi, jemi gogja mirë. Me për Europianë e Arshëm, dhe më dhonë, kam ato objekcionet e mija, duon në fru, futbolistë të tjerë, ka shumë të ri, edhe ke ekipi shpresa, edhe të unën të ndjeta, kam parë ndeshe djetë dhe parë djetë, dhe më thonë, ka lëtarë shumë cilësorë, për shumë si është muqi, Ernesto Muqi, ke, ke shpresat që a i duhet afru në ekipin komtar, Armando Broja duhet lu informacion, nuk duhet të shkëm vetëm me emra. Për dirës po themi që kemi një grup të ri, që neve minimalisht një dhjetë vjeqar këti grupi, ja marim 100% në vetë, atere duhet të rezikojmë, duhet të fusim të djemë të ri. Pyre e fundi që duhet bëhe katë lidet me të rinë, të jueni edhe tra njërë mosha që i keni analizuar, por edhe ekipi komptar, ka shumë të ka shumë premtues, muqë ishtë grumbulluar, por broja ka luetur pak, ka disa të tjerë që kanë pasur vërtet performancat mira me klubet, por kur vjen kombëtare nuk luajnë. Duket sikur ai vendi aty ndoshta është edhe me tapi. Është ajo frika, stepja që kanë trajnerë sepse momentalisht ishte domethënë ajo kërkesa e pikëve, grumbullimi i pikëve që dalim një vazë më lart, të kemi rezultatet, por por bota jashtë nuk e shikon këtë. E shikon me një sy tjetër, sy avangard. Pra, bën një ekip, ne kemi rasin konkret të Mancinit të Në momentin që mori ekipin kontar të Italisë, hoqë gjithë gardën e vjetër, edhe mori djemë të ri, sepse aji e planifikon ekipin skuadrën e vetë për një dhjetë vjeqarë. Kështu duhet me ndëm dhe ne, po se kemi të lojnë mentalitetin dhe në për momentin, sepse nga që jemi ekipet vogla, na duhet pikët, duhet ngremi qik moralisht, duhet kalëm grupet, duhet jemi dikushi, duhet në Europë, duhet a themi fjarën tonë, aty, aty ku jemi, edhe përndaj them që edhe trenerët stepen nga kjo, nga kjo anë, por nuk i vefaj. Me gjitha të, duhet dhënë në dora djen vetri, absolutisht, 18 vjeq, 19 vjeq, ne kemi rrasë konkretë Spanjës, me Luzi Enriken, ka rjetar nga 17 vjeq në, në Spanjë, që a i ka dhënë dorën, i ka fut në ekip komtar, ka në formacion, dhe ishin do në dhe vetën e vetë në, në Europian, edhe nuk ishë gënjehu, si shënjehu, pse? Se të rënjeri kishte kurajo. pra i mori dhe i futi këto, këto duhet të kemi dhe neve, po që për momentin nuk e kemi. Zëdërruqo, ishte knajsi që vjullu e këti intervjist me ju. Falim dirit, knajsi ja ime.